Unë posa e kryva obligimin tim kushtetus, votova dhe si kryetare e KQZ-s mund t'ju konfirmoj se KQZ-a tashme ka përfundu të gjitha përgatitjet dhe të gjitha ato obligimit e veta kushtetuse dhe ligjore. Sot ne ja udhëzojmë të gjithë procesin subjekteve politike dhe votuesve. Pra sot KQZ-ja do të bëj vetëm monitorimin e mbarvajtjes së zgjedhjeve, me qenë se të gjitha detyrat dhe obligimet tona i kemi përfundu. Së pari i ftoj qytetarët që të respektojnë të gjitha rregullat e pandemisë, edhe njëherë i ftoj të gjitha subjektet politike që të gjatë ditës së sotme të respektojnë të gjitha rregullat e KQZ-s, të respektojnë ligjin mbi zgjedhjet e përgjithshme dhe mbi të gjitha kushtetutën e Republikës së Kosovës. Dhe da ka për herë të parë në historinë e Kosovës, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi bëj vetë zgjedhjet në katër komunat në veri pa ndihmën e Kosovës. Si u ka shkuar dhe kjo proces? Por ne edhe në vitet e kaluara kemi organizu vetë. Misioni Kosovës ka pas vetëm rol këshillues dhe ne kemi... Këtë herë nuk janë fare? Po, këtë herë nuk janë fare dhe ne deri më tani të gjitha përgatitjet i kemi bërë ashtu si që kemi bërë edhe më parë, pra nuk kemi ndër një pëngjes të posaqme në këtë pjesë të Kosovës. Bueno,